إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريمي تقن الله سبحانه وتعالى كريوست جثسيس كريوست تشي عبادة توكس krijuësit të melajkeve dhe të gjinve, krijuësit të njerëzimit, krijuësit i cili nuk ka nevoj për asgjë, ndërsa çdo gjë ka nevoj për të. Salavatet dhe selamet tona i adërgojmë njeriut më të mirë, njeriut më të zgjedhur, njeriut më të dashur të Allahu Azza wa Jall, njeriut të urtësis, shembulit të mirësis, vulës së pejgamberis Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu dhe familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre që e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjykimit. Vlezër nderuar, me lejnë Allahut Azza wa Jall, vazhdojmë së bashku me historinë e njerëzimit. Me lejnë Allahut, kemi arrit në jetën dhe në ngjarjet e rëndësishme të khalifit të par islam, Abu Bakr as-Siddikut radiallahu anhu. Në kohën kur ummeti u sprovua, në kohën kur ndodhi një fatkeqësi e madhe, një tragedi e madhe, ku shumë fise arabe e lëshuan dhe e tradhtuan fen e Allahut Azza wa Jall pasi kishin hyrë në Islam. Disa prej tyre e lëshuan fen e Allahut Azza wa Jall për shkak se si pas tyre pasi vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përfundon edhe feja e tyre. Disa e lëshuan fen e Allahut Azza wa Jall për interese dhe qëllime të posteve dhe pozitave të kësaj dunjaje. Disa e lëshuan fen e Allahut Azza wa Jall duke i mohuar apo duke i marë në përkam disa prej ligjeve dhe obligimeve të fesë Allahut Azza wa Jall. Disa prej tyre ishin që ende nuk ishte vulos dhe nuk ishte depërtuar mirë edhe thell në zemrat e tyre islami. Andaj dietarët i kanë përmendur këto grupe duke i logaritur disa prej tyre dy grupe të njerëzve që e lëshuan fenë. E disa prej tyre i kanë numruar tri grupe, e disa katër grupe duke arritur të gjithë në një fund të përbashkët. Kanë thënë dietarët, disa prej këtyre njerëzve të cilët janë më pak u kthyen në adhurimin e idhujve, dhe këta janë pak. Disa prej tyre u kthyen dhe besuan pejgamberët e rrejshëm, pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk ka pejgamber. Ai i cili beson pejgamber tjetër pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk është musliman. Këta njerëz, një pjesë e madhe e tyre, ju besuan pejgamberve të rrejshëm
të cilët u paraqitën në atë kohë. Dhe disa prej tyre qëndruan në besim, nuk e mohuan bazën e fesë, qëndruan në shahadet, mirë po i mohuan dhe i kundërshtuan disa adhurime apo shtylla islame, siç ishin disa fise të cilët e mohuan zekatin, apo e penguan dhanjen e zekatit ndaj Ebu Bekrit duke thanë zekati ka qenë vetëm në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i a kemi dhanë zekatin, pas ti ma ne nuk i a japim as kuj tjetër zekatin, ne nuk e japim zekatin ndaj Ebu Bekrit radiallahu anhu. Derisa Ebu Bekr es-Siddiku vendosi që të gjitha këto lloje të njerëzve t'i shpall luft atyre. Të gjithë ata që e tradhtuan fenë, Ebu Bekri radiallahu anhu përgaditi ushtri kundër tyre, e të cilët njëkohësisht ishin duke përgaditur planet e tyre që ta sulmojnë Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sahabet ishin dakord me një gjë të tillë, përveç atyre të cilët kishin problem me zekatin dhe nuk pranonin ta jepnin atë. Shumë sahabe insistuan dhe u munduan që ta ndalojnë Ebu Bekrin radiallahu anhu, mos ti lufton ata që nuk e japin zekatin, derisa ata të vetëdijsohen dhe ta kuptojnë dhe të rikthehen. Mirë po Ebu Bekri radiallahu anhu këmbguli dhe nuk lëshoj pe fare dhe nuk u ndikua nga mendimi as kujt tjetër, derisa edhe Omer ibn Khattabi u mundu për një gjë të tillë, mirë po nuk pati sukses. Tha Ebu Bekr es-Siddiku, pasha Allahun, nëse ndalin vetëm edhe një litar, edhe një kërpesh të deves dhe nuk e japin atë, ne do t'i luftojmë ata. Kështu që Ebu Bekr es-Siddiku radiallahu anhu përgaditi 11 ushtri, të cilat i kemi përmendur në ligjeratën e kaluar. 11 ushtri të cilat i nisi Ebu Bekri radiallahu anhu tek të gjitha këto lloje të fiseve dhe tek të gjithë këta popuj të cilët e tradhtuan fenë e Allahut Azza wa Jall. Udhtuan besimtarët, udhtuan ushtrit islame, me emirët e tyre, me komandantët e tyre, derisa disa fise u dorzuan pa luftuar fare. E disa prej tyre u mposhtën pas luftës së tyre. Dhe dy ushtri që i dërgoj Ebu Bekri nuk patën sukses dhe e humbën luftën e tyre. Fituan besimtarët të këfisi Beni Jeset, pastaj të fisi Beni Temim, pastaj të fise tjera, derisa të fisi Beni Hanife në Jemame, në një vend të largët nga Medine e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila thua është afër Riadit të sotshëm, e cila ka kilometra dhe kilometra, në atë vend një popull i madh i tërë e lëshuan fen e Allahut Azza wa Jall. Por çfarë arsye e besuan një pejgamber të rrejshëm i cili quhej Musailama. Musailama ishte një njeri i cili sipas disa historianëve erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me disa njerëz të fisit të tij dhe e pranoi Islamin në Medinë. Si pas disa djetarve tjerë, erdhen fisi ti dhe e pranuan Islamin në Medinë, ndërsa Musailama e pranoi Islamin në Jemame, pa u takuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, pasi kaloi një kohë dhe Musailama pa pozitën e lartë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në gjithë gjezirën arabe, atëherë u mundua që ta kopjon atë. Atë që e ban pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta ban Musailama.
ashtu siç i zbret Kur'ani, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të paraqitet kinse i zbret edhe Musejlemes, deri sa Musejleme doli para popullit të ti dhe e shpalli veten pejgamber. Edhe une jam pejgamber, kur ende duke qenë gjallë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i arriti lajmi për Musejlemen dhe i arriti lajmi për Eswed el-Anesi, i cili ishte në Jemen. Pra dy pejgamber të rejshëm u shpallën ende duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjallë, dhe dy pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Eswed el-Anesi vdiq e mbytën atë duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjallë. Ndërsa Musejleme afër fundit të jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në momentet, në ditët e fundit, Musejleme i dërgoi dy njerëz nga fisi i tij që t'ia dërgojnë një mesazh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Erdhën dy njerëz te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një selam, me një shkresë nga Musejleme. Në atë shkres thuhej: nga Musejleme, pejgamberi Allahut, deri te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi Allahut, subhanallah, kërkoj prej teje që ta ndajm tokën, pasurinë dhe popujt që janë në vendet arabe, ti ndajm për gjysëm. Gjysma takon ti, gjysma më takon mua. Ti e pejgamber, edhe une jam pejgamber. Mirë, po Kurejshët janë njerëz zulumqar. Ky ishte shkrimi i Musejlemes: Kurejshët nuk do të ma japin mua atë që më takon. Subhanallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhëroi që t'i kthehet mesazhi atij duke shkruar dhe duke thënë: nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi Allahut, deri te Musejleme el-Kadhabi, deri te Musejleme gënjeshtari, shpifsi, mashtruesi. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: kjo tok i takon atyre që Allahu azza wa jall u a ka caktuar, wal aqibatu lil muttaqin, fundi dhe fitorja është për njerëz e devotshëm. U a dha atë mesazh dhe tha, sikur të mos ishte rregull që ata që vinë, ata dërguarit që vinë t'i sjellin mesazhet, mos mbyten, do ju kisha mbyt edhe juve dyve që e keni sjell këtë mesazh. Mirë, po të dërguarit që i bartin mesazhet nuk vriten. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i lëshoi ata që t'ia kthejnë mesazhin Musejlemes gënjeshtarit. Pastaj vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa Musejlemen e besuan populli i tij thuaj në përgjithësi, përveç shumë pak nga fisi i tij. Pak prej fisit të ti nuk e besuan atë pejgamber. Shumica e tyre e besuan atë pejgamber. Megjithse një pjesë e tyre e dinin që nuk është pejgamber fare. Ai është një gënjeshtar, një mashtrues. Deri sa dikush prej tyre tha, ne e dim që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber, ndërsa Musejleme është gënjeshtar. Mirë, po ma shumë e duam gënjeshtarin e fisit ton se sa dë vërtetin e një fisit tjetër. Ani se oj gënjeshtar, ky është Ioni. Por atë edhe e pasuan dhe e mbrojtën atë, deri sa një njeri i cili luajti një rol të madh në këtë mashtrim dhe në këtë fitne, ishte një njeri i afërt i Musejlemes, i quajtur në herë Ar-Rajjal. Disa djetar e kanë quajt Ar-Rahal. Rajjali i cili udhtoj prej në Jemame dhe erdhë në Medine, e takoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e pranoj islamin, qëndroj në Medine, i mësoj disa ajete të Kur'anit,
e mësoj pak islamin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgoj në jemame që ti thret njerët dhe fisin e ti, ti kthehen fesë Allahut dhe mos ta besojnë Musailemen për pejgamber. Mirë po çka ndodhi? Rajali nuk ishte njeri I sinqert I cili në të vërtet e kishte pranuar islamin. Rajali ishte një hipokrit I cili u paracit në Medinë musliman që ndroj një ko kur arriti në jemame atje lark të fisi I ti ju tha atyre une kam qëndruar të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam I cili ka pranuar që pejgamber lëkun e ti ta ndanë në dy pjesë dhe ja ka dhanë hakun atë që e meriton Musailemes, pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber dhe Musaileme është pejgamber. Subhanallah dhe një pjesë e madhe e fisit e besuan atë. Nga ata që kundërshtuan në atë fis, që ishim prej ati fisi, prej ati populli, ishte sahabiu I dalluar Thumame bin Uthal radiallahu anhu. Nëse ju kujtohet maheret kur Thumameja në Medine e pranoj islamin, Thumame bin Uthal me disa besimtar tjerë u munduan që ta kundërshten këtë mashtrim dhe këtë devijim duke e thirë popullin e tyre në islam, duke ju ba me dije atyre që nuk ka pejgamber pas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk patën fuqi edhe mundësi që ta ndalin atë. Atëherë Ebu Bekri radiallahu anhu, pasi e kishte nis një ushtri me Ikrimën, e cila nuk pati sukses, dhe një ushtri tjetër me Shurahabil bin Hasan, e cila gjithashtu nuk pati sukses, Atëherë në këtë kohë Ebu Bekër es-Siddiku do ta nis një ushtri kundër këtij fisi dhe kundër këtij populli dhe kundër këtij pejgamberi gënjeshtar, pejgamberi të rrejshëm, një ushtri në krye me komandantin e tyre Khalid bin Walidin radiallahu anhu. Unis ushtria islame për në jemame, në një vend të largët, në një shkretir, në një vend të panjohur, ku sahabet nuk kishin qenë më parë. Deri sa duke arrit ushtria e Khalid ibn Walidit, fisin Beni Hanife, vendin jemame, Musaileme, Kedhabin, kishte vendos që ta sulmon dhe ta lufton dikush tjetër. Kush ishte ai? Në realitet, kush ishte ajo? Ajo ishte një pejgambere e shpallur dhe pejgambere e rrejshëm e quajtur Sejah. Subhanallah, katër njerëz që shpallën veten pejgamber. Eswad el-Anesi, I cili umbyt duke qenë gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Musaileme el-Kadhabi për të cilin jemi duke folur, Tulejha el-Esedi I cili e shpalli vetën pejgamber, e humbi luftën, I ku prej luftës, e pranoj islamin, u kthye musliman, dhe kjo grua quajtur Sejah, e cila kishte ardhë prej një fisit të largët, tek fisit Temim, Beni Temim, duke qenë në atë fis, u konsultua me njerëzit e saj, me ushtrin e saj, prej ku do të fillon luftën që t'imposht njerëzit që ta besojnë atë. Dhe hapi I saj I par u vendos që t'jetë për në jemame. Unis kjo grua për në jemame me ushtrin e saj. Musailemes I arriti lajmi. Pati luft me Ikrimen, e pastaj me Shurahabilin, e pastaj me të tjerat, ushtria e Khalid ibn Walidit është nis, por në jemame tash vjen edhe kjo grua, Musaileme pa veten të ngushtuar, atëherë vendosi që me këte mos të ban luft, me këte ta gjej një gjutë të përbashkët. Erdh kjo grua në jemame, e priti atë Musaileme.
Tha unë jam pejgambere e Allah. Tha edhe unë jam pejgamberi Allah. Diskutuan dhe pranuan njëri tjetrin pejgamber të Allahut. Musejleme i aparaqiti një ofert asaj. Qfar oferte? Tha nëse ti e dakord që të martohesh me mua, unë edhe ti nëse martohemi do të bahemi fuqi që nuk do të ketë mundësi askush të na del për para. Atëherë, kjo grua e pranoj një martes të tilë. U martua Musejleme me Sejahun. Ndërsa ushtria Khalid ibn Walidit ishte duke u afruar për në jemame. Mirë po kjo grua, kure pa që ushtria Khalidit po afrohet dhe ushtria e saj rezikohet, i mori njerëzit e vetë dhe i ku prej në jemame, te fisi i vetë dhe te fisi i largët i saj, dhe e la Musejlemen. Dhe qëndroj atje një kohë të gjatë, deri sa jetoj deri në kohën e Muawijut radiallahu anhu, e cila vazhdon në një temë krejtësisht tjetër, mbetet Musejleme në jemame. Khalid bin Walidi me ushtrin islame i afrohet jemames. Musejleme e zgjedhi vendin më të përshtatshëm për të përballë me ushtrin islame. E zgjedhi një vend ku pas shpinës së ushtrisë së tij e kishte ujin dhe i kishte pemët dhe i kishte bereqetet. Ku ushtria kundërshtare do të jetë në shkretir pa ujë edhe pa ushqim. Arriti Khalid bin Walidi me sahabët. Ju bashkan gjitën edhe ata që kishin ardhë ma herët. Deri sa afërsisht dietarët kanë thanë, ushtria islame numëron të afërsisht 10,000 ushtarë. Ndërsa ushtria e Musejlemes 40,000, apo 50,000, apo edhe ma shumë ushtarë. Një popull i madhë, një fis i madh, një ushtri e madhe e Musejleme kedhabit. Khalid ibn Walidi nga njëra an, Musejleme nga ana tjetër. Filluan t'i bajnë përgaditjet e luftës. Khalid bin Walidi e përgaditi ushtrin e ti. Ku i kishte ushtarët para, e pastaj atje në fund edhe disa prej grave mbrapa, të cilët do t'luftojnë që të ndihmojnë fejnë Allahut Azza wa Jall. Ndërsa Musejleme i caktoj edhe dy vetë, dy krah të ti anësh, të cilët ishin njerëz më të rëndësishëm të Musejlemes. Nga anë e djathtë, Rajjali, ai munafiku, ai hipokriti, i cili luajti rol të madh në mashtrimin e njerëzve. Dhe nga anë e majtë, Muhakkem bin Tufejli, i cili do ta udhëheq ushtrin e Musejlemes nga njëra anë. Filloi lufta ndërmjet dy ushtrive. Ushtria islame me një numër të konsiderueshëm dhe ushtria e Musejlemes me një numër shumë më të madh se ajo islame. Filloi lufta ndërmjet dy palëve. Luftë e madhe ku besimtarët mundoheshin që me shpatat e tyre ta mposhtin ushtrin e devijuar dhe të humbur kundër pejgamberit të rrejshëm dhe kundër këti mashtruesi. Mirë po fillimi i luftës nuk ishte ashtu siç dëshironin besimtarët dhe ashtu siç e prisnin sahabet. Filluan të qahen safat e besimtarëve dhe filluan armiq të hinë në mesin e tyre. Deri sa disa ushtaru afruan afër tendës së Khalid bin Walidit, ku aty që ndronte edhe gruaja e Khalid bin Walidit, gati që për shumë pak nuk e mbytën gruan e Khalid bin Walidit. Filloi lufta mirë, po një luftë e vështirë, një luftë e madhe, një luft e rezikshme, sa që edhe vet Khalid bin Walidi, i cili ka marë pjesë në gjitha ato luftra, e përshkruajti këtë luft si luft e vështirë.
ushtri e madhe, njerëz të cilët nuk tërhiqen mbrapa, njerëz të cilët luftojnë me guximin më të madh. Derisa arritën në pushimin e luftës, u ndal ajo që njerëzit do të pushojnë për të rikthyer edhe një herë në luftën ndërmjet dy palëve. Atëherë Khalid bin Walidi e ndryshoi strategjinë e luftës dhe bani plan tjetër të kësaj lufte. I ndajti besimtarët, i ndajti muhaxhirët veç dhe ensarët veç dhe këtë fis veç dhe fisin tjetër veç, gjitha i ndajti veç e veç. Dhe se cilit i acaktoj nga një emir, dhe se cilit i acaktoj nga një flamur, që do të mbajnë në dorë, që të shohim ku e kemi dobësin, ku armiq do të ecin ma shumë për para, dhe ku ne jemi ma të dobët, i caktoj njerëzit në vendet e tyre. E caktoj Thabit bin Qaisin, radiallahu anhu, si emir të ensarve. Pastaj e caktoj Zeid bin Khattabin, e caktoj Salim, Mawla Ebi Hudhejfe, i caktoj disa njerëz në vendet e tyre, ende ishin duke pushuar për të bë gati që të përbalen për sëri me ushtrin e Musailemes. Njerëzit e kishin dert, a thu ku mund të rezikohen besimtarët, a thu ku mund tjetë dobësia atyre ma e madhe. I than Salimit, o Salim, a ki frikë që ne mund të rezikohemi nga ana jote? Ti e ki flamurin, ata që janë të parët, emirët, që e kanë flamurin, e kanë përgjegjësinë më të madhe, nëse bie flamuri në tokë, i dobëson shpirtrat e gjithë ushtarve pas ti. A ki frikë që ne mund të rezikohemi prej teje? Salimi radiallahu anhu ishte nga sahabet hafiz i Kur'anit, a i cili e din të Kur'anin përmendësh, në kohën që një numër jo shumë i madhë ishin hafizat të Kur'anit. Tha, sa hafiz i keq i Kur'anit jam unë, nëse ju do të rezikoheni prej meje. Nëse une jam hafiz i Kur'anit në dëvërtit, une duhet t'jem trim, une duhet t'jem guximtar, unë nuk guxoj të kthej mbrapa, unë nuk guxoj që t'ja kthej shpinën armikut, sa i keq do t'jem unë nëse ju rezikoheni prej meje. E pastaj Ebu Hudhejfe tha, o hafizat e Kur'anit, o ju që e dini Kur'anin përmendsh, zbukurojeni hivzin tuaj të Kur'anit në vepër. Jo hafiz i Kur'anit në teori, jo hafiz i Kur'anit vetëm përmendsh në memorie. Ku janë veprat? Zbukurojeni atë hivz që e keni me veprat e juaja. Atëherë hafizat filluan që të ngjallen, që të motivohen duke thonë, o ju ruajtësit e surës Bekare, tregojeni veten në këtë ditë, tregojeni veten në këtë luftë. Filloj lufta, rifilloj lufta, u kthye lufta përsëri ndërmjet të dy palëve. Filluan sahabet e dalluar të tregojnë trimrin e rallë të tyre, duke u përballur me një ushtri shumë më të madhe se ushtria e tyre. Khalid bin Walidi, i pari i tyre, komandanti i tyre, ku nuk afrohej dikush afër ti përveç se binte i vdekur për tokë. Mirë, po në mesin e të gjithë atyre kishte trima të mdhej të dalluar, sahabet e mdhej, të cilët luftuan deri në frymën e fundit që ta ndalin dhe ta mposhtin devijimin. Luftuan aq shumë deri sa nga dora e Zeid bin Khattabit ra për tok munafiku i madh i vdekur, ra për tok Rajjali, ky fitnegji i madh dhe ky munafik i madh, ra për tok i vdekur nga dora e Zeid bin Khattabit.
Ndërsa i dyti nga ana tjetër Muhakem bin Tufejli i cili e udhëheqte ushtrin me një strategji dhe me një fuqi të madhe ra për tok i vdekur nga shigjeta e Abdurrahmanit djalit të Ebu Bekër as-Siddikut radiallahu anhu Abdurrahmani me shigjetën e ti e qëlloj kokën e anës sëmajt i cili ra për tok i vdekur filloj që të shpartalohet ushtrija armikut dhe filluan besimtarët që t'i zmbrapsin ata deri sa e pon që ma nuk kanë fuqi të luftojnë, të kundërshtojnë dhe të përbalen filluan që të tërhiqen deri sa arritën në një kopsht i cili ishte i rrethuar me një mur të madh Musejleme i pari dhe ushtarët e ti mbrapa në kopshtin e tyre dhe me vrap e mbyllën derën e kopshtit. Deri këtu kanë thonë dietarët thuaj se gjysma e numrit të atyre që kishin vdekur përfundoi këtu. Mirë po Musejlemes i konvenon të vonesa, i konvenon të koha e vazhduar që ata të kenë kohë edhe mundësi të pushojnë të ken uj, të ken ushqim. Besimtarët jashtë nuk kanë uj, nuk kanë ushqim dhe nuk kanë mundësi të mbajnë kopshtin të rrethuar kohë të gjatë, do të qëndrojnë një kohë edhe do të dorëzohen. U munduan sahabet në krye me komandantin e tyre, Khalid bin Walidin që të hapin derën apo të gjenë rrugë për të deportuar në kopsht. Mirë po nuk kishte as edhe një rrug të vetme për të deportuar në kopshtin e Musejlemes, i cili ma vonë dhe deri sot quhet Hadikatul Maut, kopshti i vdekjes. Në këtë kopsht nuk kishte as një mundësi që të deportojnë besimtarët. Çka ndodhi? Bera bin Malik, radiallahu anhu, ky sahabi i dalluar, vllau i Anas bin Malik, radiallahu anhu, ju a dha një ide atyre. Tha, më merrni mua edhe më hudhni nga ana tjetër, e une prej atje brenda do t'ua hapi derën juve. Subhanallah, merrni mua edhe më hudhni brenda ku? Në një kopsht i cili është i përplot me armiq të cilët janë të përgatitur për luftë, kopsht i cili nuk ka dalje, më hudhni në mesin e tyre, unë do të mundohem që t'ua hapi dera. Bera bin Malik ishte njeri i cili rrezikonte në çdo mënyrë dhe i cili sakrifikonte çdo gjë. Deri sa Omar bin Khattabi tha, shfrytëzojeni Bera bin Malikun, merreni me vete për luftë dhe për çdo gjë tjetër, mirë po mos i jepni përgjegjësi atyre. Ky është i rrezikshëm, me bo këte, me bo komandant e mirë, ky ku me dit ku e fut krejt ushtrinë. Ky është vetë njeri i cili ka guxim për çdo gjë, ky hin edhe atje brenda mirave ushtar të armikut, këtë shfrytëzojeni, ama përgjësi mos i epni. E morën sahabet, e morën besimtarët dhe e hudhen mbi murin e kopshtit Bera bin Malikun radiallahu anhu, i cili dëpërtoj nga ana tjetër dhe u mundua që të hap derën. Duke u munduar që të hap derën, u qëllua me shpatat e armikut deri sa thuhet që i mori afërsisht 80 plak. Mirë po mundi i ti dhe sakrifica e ti nuk shkoi bosh dhe nuk shkoi kot. Bera bin Malik radiallahu anhu e hapi derën. Subhanallah, çfarë bura, çfarë trima, çfarë sakrifice, e hapi derën dhe hin sahabet dhe hin besimtarët në kopshtin ku ishte Musejleme el-Kedhabi, ndërsa caktimi Allahut Azza wa Jall ishte që Bera bin Malik nga gjitha këto plag nuk vdiq dhe mbeti i gjallë, deri sa ma vonë
i adorzoj shpirtin Allahut Azza wa Jall si shahid. Mirë po në këtë luft mbeti i gjallë. Hin besimtarët që të fillon lufta edhe njëherë në mesin e të dy palve. Një luft edhe ma e vështirë se sa ajo jashtë kopshtit. Andaj jo rastisht është quajt ky kopsht, kopshti i vdekjes. Vdiqën shumë prej njerëzve brenda këti kopshti. Një luft e cila ishte afër njëri tjetrit, e cila ishte ngusht, ku njerëzit nuk kishin shumë hapsir nga gjitha anët, nga katër anët me mur. Të dy ushtrit luftojnë ndërmjet tyre. Luftuan sahabet me një luft dhe me një trimri dhe me një guxim të rallë deri sa arritën para dhe e pan që janë duke e fituar luftën. Musejleme me ushtarët e ti vetëm se mundohej të tërhiqet mbrapa deri sa kur e pa veten që ma nuk ka zgjidhje dhe ndoshta nuk ka shpëtim, u fsheh pas një muri i cili ishte i rëzuar, u fsheh pas ti Musejleme. Besimtarët në krye me Khalid bin Walidin e vazhduan luftën e tyre deri sa lufta e tyre thuaj se arriti në fitore. Mirë po ende nuk kishte përfunduar çdo gjë. Çka ndodhi? Ishte një njeri, ishte një sahabi i cili e përcjellte me vëmendje të madhe Musejleme el-Kadhabin, që tjetë ai i cili do tjetë shkaktari, do tjetë sebepi nga dora e të cilit do të bije për tokë, Musejleme el-Kadhabi. Kush është ky sahabi? Ky sahabi është Wahshi bin Harb radiallahu anhu. Wahshiju, ai i cili ishte maherët në kohën e gjahiljetit, i cili e kishte mbyt Hamzën radiallahu anhu. Wahshiju, i cili në luftën e Uhudit e përcjellte Hamzën radiallahu anhu me shigjetën e ti dhe e qëlloj atë preciz nga dora e të cilit ra për tokë Hamza radiallahu anhu. Wahshiju e pranoj islamin, erte pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Kush je ti? Tha, unë jam Wahshi bin Harb. Ti e vrasësi i Hamzës? Pejgamberi sallallahu alaihi sallam Hamzën e dashti shumë. Kur vdiq Hamza, pejgamberi sallallahu alaihi sallam u mërzit shumë. Ti e vrasësi i Hamzës? Tha, po ja Rasulallah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi sallam, a ki mundësi mos me mdal ma për para? E ke pranu islamin? Elhamdulillah. Allahu t'i falë kretë gabimet. Në momentin që e ke pranu islamin, e kaluar ajote nuk logaritet. Mirë po, a ki mundësi mos me mdalë për para? Kanë thonë djetarët, jo nga urejtja për Wahshijun. Jo, e ka pranu islamin, elhamdulillah. Mirë po që ai njeri i angjall kujtimin e vdekjes së Hamzës, radiallahu anhu. Wahshiju tha, në këtë luft e shihja veten që ndoshta do ta pastroj gabimin tim që e kam bo ma herët me mbytjen e Hamzës, ndoshta deri dikund do ta laj, do ta shli atë gabim që e kam bo, nëse arri që unë ta mbiz, Musejleme el-Kadhabin e përcjellte atë me shigjetën e ti. Deri sa tha, e pash ishte fsheh pas një muri. E mori Wahshiju shigjetën, atë harkun, dhe e hudhi atë me një precizitet të madh, e cila e qëlloj në gjoks Musejlemen dhe i doli nga ana tjetër. Atër aty afër vrapoj Ebu Dujane radiallahu anhu, i cili e qëlloj me shpat dhe ra për tok Musejleme. Por deri sa ra për tok Musejleme, atëher i undal shpirti, vullneti, kurajo, motivi
i gjith atyre adhuruesve dhe pasuesve të Musejlemes. Ather u tërhiqen dhe besimtarët vazhduan deri sa arritën në fitore në këtë luft të madhe, e cila ishte prej luftrave më të fështira në mesin e sahabeve. Përfundoi kjo luft me fitore, mirë po nga mesi i besimtarve u mbytën, ranë shahid afërsisht 600 besimtar, afërsisht 600 musliman. Por deri sa nga ana tjetër, nga 10.000 deri në 20.000 i kanë numruar dietarët si të vdekur. Ndoshta numri i muslimanve nuk ishte edhe aq i madh, mirë po kishte njerëz me vlerë dhe me rëndësi të madhe në umetin islam, të cilët i adorzuan shpirtin Allahut Azza wa Jall në këtë luftë. Në mesin atyre që ranë shahid ishte Thabit bin Qaisi radiallahu anhu, nga sahabet e daluar. Në mesin e tyre ishte Tufail bin Amr ed-Dawsi, i cili ishte nga të parët e Jemenit që e kishte pranuar islamin, nga dora e të cilit shumë njerëz hinë në islam. Në mesin e tyre edhe Ebu Hurejra radiallahu anhu. Ranë për tokë të vdekur shumë sahabe. Në mesin e tyre edhe Salim bin Mawla Ebi Hudhejfa. Salim Mawla Ebi Hudhejfa, ai sahabi i cili tha, sahafizi keq jam unë, nëse ju rrezikoheni prej meje. Luftoj deri në frymën e fundit, deri sa ja dorëzoj shpirtin Allahut si shahid. Në mesin e shahidave të sahabeve, ishte edhe Zejd bin Khattabi radiallahu anhu. Kush është Zejd bin Khattabi? Zejd bin Khattabi është vëllau i Omer ibn Khattabit radiallahu anhu. Zejd bin Khattabi, i cili e kishte pranuar islamin para Omer ibn Khattabit, të cilin ndoshta shumë pak e njohin besimtarët. Tha Omer ibn Khattabi, i cili kur e mori lajmin për vrasjen e vllaut të tij, të cilin e dashti shumë, u mërzit shumë, Omer ibn Khattabi tha, vëllau im, ma kalove në dy gjërat më të mira, ma kalove në pranimin e islamit, e pranove islamin para meje, dhe ma kalove në shahidllëk, ra shahid para me. Në mesin e këtyre që ran shahid ishin sahabe të mdhej të daluar. Në mesin e tyre afërsisht edhe 30 deri në 50 hafizat të Kur'anit, nga ata të cilët u ngjallën, u ngritën dhe luftuan me trimrin më të madhe hafizat e surës Bekare, hafizat e Kur'anit. Një numër i madh i tyre i adorzuan shpirtin Allahut Azza wa Jall si shahida në këtë luft. Mirë po, Allahu Azza wa Jall dashti që ushtria e Musejlemes dhe këta njerës të devijuar të mposhten edhe të dorzohen. Khalid bin Walidi ndërprejti luftën, përfundoi lufta e besimtarve me një fitore të madhe, e pastaj pasi u dorëzuan këta njerëz, i mori disa prej tyre Khalid bin Walidi dhe i dërgoi te Abu Bakr as-Siddiku radiallahu anhu. Kur i pa Abu Bakri, tha, o ju të cilët e keni besuar Musejlemen pejgamber, më tregoni çka keni pa prej tij. E besuat pejgamber, po, me qëfar mrekulie, me qëfar gjëje ju bani Musejleme juve, që ju talini fejnë Allahut Azza wa Jall dhe të mashtroheni prej ti. Mirë po, ata tashma vetëm se e kishin kuptuar dhe e kishin pranuar gabimin e tyre. Tham, tregoni, qka i zbriti Musejlemes? Por deri sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i zbriti Kurani, edhe Musejleme tha, edhe mua më ka zbrit një libër prej Allahut, edhe mua më ka ardhur Xhibrili alaihi salam. Tha Ebu Bekri, ma tregoni një pjesë nga ajo që i zbriti Musejlemes.
si kur ata ngushtuan. Ma tregoni një pjesë të asaj që i zbriti, një prej atyre, me gjithë se janë disa vargje të dopta edhe të mykta që i nxjeri Musejleme duke u munduar që ti përngjan pak fjalëve të Allahut Azza wa Xhel. Tha ma tregoni një prej tyre, tha një prej tyre një sure të cilën e emërtoi kështu Musejleme El Kedhabi, ku tha El Fil, mel fil, wa ma edrake mel fil. Subhanallah. U mundua me fjalet e ti, ti përngjan fjalve të Allahut Azza wa Jal. Ku Allahu thot, el qari'a, mel qari'a, wa ma edrake mel qari'a. Ku Allahu thot, el haqqa, mel haqqa, wa ma edrake mel haqqa. Këto ajete që i pa dhe i dëgjoj nga fjalet Allahut, u mundua që t'ju përngjajnë atyre, mirë po, qëfar përngjasimi? Allahu flet për kiametin, Allahu flet për ditën e madhe, Allahu flet për ringjalljen, a diti qka është krisma, a diti qka është kiameti, ku e diti qka është kiameti, kur t'flet Allahu Azza wa Xhel, ty ta tërheq vëmendjen, ta dëgjosh mirë, për një gjatë të cilën ti nuk e ke pa, ama ajo do të ndodhë, që ka tha Musejleme, el fil, elefanti, mel fil, që ka është elefanti, wa ma edrake mel fil, a diti, që ka është elefanti, e cili prej njerëzve nuk e dinte, që ka është elefanti, kur i dëgjoj këto fjale, Abu Bekër, as si di, kur radi Allahu anu tha, po ju në ato dit, ku i patët mend? A patët mend ju në ato dit, që me këto fjalë ju mashtroj, Musejleme? Mirë po këta njerëz ishin mashtruar dhe kishin devijuar thellë në devijimin e tyre, u kthyen përsëri në Islam. Abu Bekër As-Siddiku e mposhti këtë fis dhe e mposhti këtë popull, i mposhti gjithë ata që e kishin filluar zjarin dhe flakën e devijimit kundër fesë Allahut Azza wa Xhel. Çka ndodhi? U dorëzua një fis, edhe një fis, edhe një fis tjetër, u dorëzuan gjitha fiset, gjitha ushtrit, 11 ushtrit e Abu Bekër As-Siddikut radiallahu anhu. Arritën atë e cila ishte e nevojshme, atë e cila ishte e rëndësishme, u kthyen në Medinë tek Abu Bekër As-Siddiku radiallahu anhu me një gjendje krejtësisht ndryshe. Nga gjitha ajo val dhe nga gjith ajo flak e devijimit dhe mashtrimit të tyre, e gjith gjezira arabe u qetsua në fen e Allahut Azza wa Xhel. Tash ma gjendja është ndryshe. Kjo ishte një përgjithësi e madhe e Abu Bekër As-Siddikut, një merit e madhe e Abu Bekër As-Siddikut, të cilën ndoshta pak prej njerëzve e kam parasysh. Ne edhim Abu Bekrin radiallahu anhu në Mekke, edhim Abu Bekrin në Hijret, e njohim Abu Bekrin në Medine. Mirë po Abu Bekri ka qenë aj Abu Bekër edhe pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka luajt rol të madh në umetin islam, me gjithë se hilafeti i ti ishte në një kohë mjaft të shkurt, ngjarjet dhe ndodhit që ndodhen në atë kohë ishin të mdhaja dhe të rëndësishme për gjithë umetin islam. U kthyen sahabet me një fitore të madhe. A përfundoi çdo gjë? Nuk përfundoi çudia. Nuk përfundoi çudia e Abu Bekër As-Siddikut radiallahu anhu. Çka ndodhi? Prej këti momenti, pas këthyrje së besimtarve dhe sahabeve, në këtë ko, Abu Bekër As-Siddiku do të anis Khalid bin Walidin si komandant me një ushtri islame për në një vend tjetër. Subhanallah, këta njerës të cilët nuk u lodhen asë njëherë,
nuk u dorzuan asnjëher, nuk u dëshpruan asnjëher, nuk u humbën asnjëher. Sakrifica e madhe e tyre ishte çdo herë për fenë e Allahut Azza wa Jall. Pas kësaj Abu Bakri do të fillon që të merë hapa tjerë. Mirë po para se të kalojmë në atë që e mori si hap Abu Bakri në krye me Khalid bin Walidin, ne do të ndalemi në një ngjarje tjetër e cila është mjaft e rëndësishme për gjithë umetin islam, për ata në atë kohë, për neve në këtë kohë dhe për gjithë umetin deri në ditën e kiametit, cila është ajo ngjarje, mbetet që të flasim për të në ligjëratën e ardhshme, nëse Allahu Azza wa Jall na mundson. Ne lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ban prej atyre që fjalët që i dëgjojmë marrim mësim edhe i praktikojmë. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa أنت أستغفرك وأتوب إليك.